përshëndetje shqipe, përshëndetje, ja pra sot dishtune, jemi pushim, e kemi ardhë tu në Milano, në qendrën dërtare më të madhe të Europës. Unë jam Damiano. Dhe unë jam Loreta. Në këtë qendër dërtare ndodhen mbi 200 dyqane, 35 bare dhe restorante dhe një super mega supermarket. Ja pra në ndishtin e të video edhe a shikojmë së bashku sa e madhe asë qendrën dërtare. Remember something.
mio preferito. Pra punë që ecëm shumë, harxuam pak energji, edhe na kap uria, morëm një gardin ku do thjesht, qim do madhe, qim salat, një Coca-Cola, dhe kemë vëmë mbrapa, në mbalë telefoni, në të registrua. E ja sa konë që më si ja shtetë, që va poshë. Vete leta, nuk të rëndojë. Në vëtë minuta. Vamos lá.